Reshit e të mërkurës kanë rikthyer vëmendjen në aksin gjirokastër të Peleni prekur prej vitesh nga sindroma e shkarjeve të dherave dhe vështirësimit të qarkullimit prej vitesh. Modi keq i kësaj dite në aksin rrugor gjirokastër të Peleni, vendin e quajtur Uji i Ftohtë në kilometër 21, si pasojë rishkitjes së dherave ka bërë që rruga të kthehet në një kalimshe. Ndërkohë që punonjësit e drejtorisë rajonit Jugor gjirokastër nisën pastrim i kursit tjetër. Inxhinieri Ardis Duka në vendngjarje bëri me dije se në bashkëpunim me kontraktorin përgjegjës për mirëmbajtjen e këtij aksi, morën masat për menaxhimin e trafikut dhe pastrimin e rrugës për ta kthyer në normalitet. Nga situata me rreshtje të rënduara gjatë ditëve të fundit, në aksin kombëtar gjirokastër të Pelenit në kilometrin 22 pati një rreshtje dherash në një gjatësi rruge prej 10 metrash. Drejtoria e rajonit Jugor gjirokastër në bashkëpunim me kontraktorin përgjegjës për mirëmbajtjen e këtij aksi, më njëherë mori masat për menaxhimin e trafikut dhe për pastrimin e segmentit rrugor të u bëri kaluashëm me një kalim. Aktualisht neve në bashkëpunim me drejtorinë e policisë të qarkullimit rrugor, po marrim masat për menaxhimin e trafikut dhe ndërkohë po bëjmë pastrimin e segmentit nga aluvion. Ka rrezik që shkarja e dhëmbë të vazhdojë dhe ndoshta në të rindohet? Duke parë dhe kushtet e rënduara të motit, të cilat të vazhdojnë dhe në ditë të vazhdim, ne jemi në gatishmëri, do t'i marrim të gjitha masat për çfarë do të gjejë këtë ndodhje. Aktualisht të gjitha institucionet janë në gatishmëri si shkak edhe i përkeqësimit të modit, ndërkohë aksi gjirokastër te Pelen ka disa zona të nxehta, siç është ajo e shkallës së Zez, ku vetë përbërja e kodrave për rreth të përbëra nga shtuf, e mbi të gjitha shtresat e ujit që kalojnë në të, e bëjnë këtë zonë gati 15 km larg gjirokastrës mjaft problematike, e mbi të gjitha më të rrezikshme edhe se zona e ujit të ftohtë. Deri tani, situata quhet nën kontroll dhe menaxhueshme.